e dyta sekretari. Sekretari vetë vendosit gjithmonë figurën e një farë krye emisarit, krye, që shmi thonë, komisarit. Politik në vetë vendosit, po edhe sekretari në kuptimin organizativ, si mi thonë drejtër i partijës. Dardani, e dim që i ka bëvakime Dardanin si sekretar. Ja ka marrë gjysën e partijës, ja ka marrë influencën, ja ka marrë 13 deputet mrena, dhe Albin Gurti ka psu pak trauma nga një sekretari cili nuk i ka dalë, që shka mendu, ose spaku, i ka bërë pytja ati, ose nuk i ka për cilu verbreshtu se që shdu shtuj, po thjesht, dhe më thonë, nuk ka qeni dëgjushëm sa ka dashtë Gurti fun i fun. I dyti ka qeni Albini, pastaj Besniku, Besniku në ka hek, se dhaj filloj milshu dhe roj në në vetë vendosje. Dhe si influencë, një pjesët vetë vendosjes kjo me gjast, nuk i ka. Nuk i ka përqy. Edhe e kanë qitë këtë milionerin, zotin, që shë patemnin... Alim Rama. Po, zotin Alim Rama. Për shkak ekspertizës ti në thojnë, vetë vendosje që është ekspert për zgjedhje, ka përnu në sistemi zgjedhore, jashtë mrena venit në organizata ndërkomtare kështu më rogë, po në esencë, në sens është e ka qitë një kërkush që me ullë influencën e sekretarit parti. Dhe për thonë, e ka qitë dikon ku nesër nuk i mënit më i bu Dardamodesh. Por një kësisht e ka lojal të vetën, edhe i cili kur nuk i ka asë nështa tendencët asë ambicin me boqat shtrimje që sekretari mënët, se të një mënaj edhe për zgjedhe, i një mënë kush me hinë lista zgjedhore, në një mënë kënë me votu zonat e nërëshme, për sekretari ka këgja dëpej partijës, dhe mësë gjatë zgjedheve vendore, ose nacionale, si dhe mësë. E treta është që Albin Kurti përdo më bunjeri normal, kuptimin politik, me qeni zakënshëm, dhe jo aji qysh e kam po njerë se një njeri që është kontrat gjithve, kundër gjithve, që është karakterisht veçant politik, edhe përdo në aji tash Albini politik, si kryem një zderi me kryu që të hendekën që përthet zime me aktivist. Se e ka bot ashtë që të falë, pauzën, vakumen, hendekën me aktivistin. Aktivisti është kë, a politika, thëtë, jena në atash, se jena i më qeveri, edhe u kërë këmë hame. Mobilizën aktivistin. Kjo është në sens, kjo është një kopje zbet e ashtë më thashit. Se njështë që i jekë e ashtë më thashit, që si pëlqeshën, nëse që ju dëkshën demodin në mendimin ose rrugën e ti politike ka dëkje me shku, i përzike, që ata shkëshin vetë vendosi. Vetë vendosja në antarësin e vetë, dikon rrëth 7% e elektoratit të antarësis, por, bazike, ka posë prej PDK-s. Albini sërë, që ta ishtë PDK-s. Këti hjeki. Bile dhe Ramaboja, son të sështë, se thash, u tu të thash, mësë ne ka njeki dhe Ramabojën prej studijet, se në PDK-n nuk o konë, po ka qenë pjesë që aty në vijave, të përkëse, të legale, se kështë në rao, se la të kam të me dhe, ma të që kështë dhe PDK-n. Dhe kjo... Po, të këshili i përgjithë. Dhe kjo është të konë. Njështë të qëkës, për këthehet një e ka fa. A është dikosh në kërësi që konë background të lukës? Ja, s'ko, vështë, Recep Selimin e ka përmen në fjallim, edhe... Jo, kërësi, po, kërësi. Ja, s'ko, lema të që përshpikoj. Edhe e kryve, dhe më thonë, e pika. Për të kësë, ishë për të kësë që i ka post, ishë struktura e të për kësë, ilegore, kontribus të vjetë të gjatë historisë e tutje, këti ka përzon, edhe njës të UQK-s i ka përzon. Se e ka po Albin Kurti që në Drenic me lëgën e UQK-s nuk merë vot asë në Prishtin, asë në për Kosovë, se jënë dhe vetëmet regjionit, që se kanë votu Albirin, se kanë Ljonë, e s'kanë ro, si bastionë e realisht jënë UQK-ja Drenisë, zona, Deqanit, Ramushit, që së të njau ka morë komunat, tjertë janë ro krejtë, të që kë 14 shkurti, është qështo. Dhe Albin Kurti e ka po, që nuk ka nevoj, nuk i vynë të UQK-s, se nuk pivem vota. Badehova e këvarjeqen, badehova këto, badehova e këtë dhe ishu shtatë UQK-s aty dësa lizu i badehova, këti ka hjek, edhe ta shohi me që si me përfaqësus të një Jugoslavije politike ose fmi të Jugoslavijës politike. Pro, kënë po është ti përfaqësus të... është, e Albin Kurti me trinë, pe lypë edhe pe ushqen, që të kërkesin apo sindromin anti-UQK që eksiston si sentiment në elektoratin tonë. Në kena gazetë që 23 vjetë që mirët me atë punë aktivisht për shtetë që jo bëtë asëtë. Na e dim këto, o denu për atë punë, vazhdojmë për atë punë, e kështu me rovë. Aje, gjykota hongës gjyse, me shkime të botësë të maru. A dolit vërteta të kina me po,
Po ajo e ka kry punën, domi u bo, sentimenti është kriju. Po vjen një gjenerat e re që nuk e ka lidhje. Po qysh është e mëshme, tash qysoj gjeneratës tri. S'po janika për UÇK, po janika për një Jugoslavi e për një kuqe të kukrimikon ma mirë nase 20 vjetë. S'o bo kurgjë, e atërë u ma mirë. Pra që kjo është që i sentimenti, diskursi i njerëzve, këta kur thujnë 20 vjetë, këndre ju që kësë e kanë? Ajo vish ne, që shme thonë, ne që përdalim për së dheja su pa i tu kërë dorën zemër me këtë pjesë, edhe pse kanë qenë pjesë e vetëvendosë, dhe më thonë e kanë posë një respekt vazhdushëm për luftën, për njës të luftës e tutje. Edhe kjo ka qenë dështë edhe për së dheja, një pej, nështë deklarativisht edhe Albini, thë, po me vejë për ju, që këta i kanë halo, dhëtë vetë, a i se komu, kërka. Edhe kjo është e treta, e katërta, edhe e pesta, për du me thonë edhe fundit, është që vetëvendosja thjesht po mundohet mu bo një format parti e cila mund ti ta kontrolloj kurti, ta reformatizojnë kuptimin e preordës të elektoratit, ku e ngre, ti këpë i aktivistit tradicional që shokon, se ta për dekëja trëckiste e shonë vetëvendosin si ku e revizionistet është. Se ata së qënë bëllë komunista, ata shpiju thujnë këta. Dhe më honë, ata janë dollë për rrugës të drejtë, për rrugës të shajtë majtiste. Po, janë dollë. Po, ajo më në me konë rëndësishme për këta. Po, për Albini së konë kërë. Se Albini, veç e mod, ku ka vota, që a ne i shkanë? Albini s'ko ideologi. Po, veç, apo besën që me qëta ka vota? Jo, me këta kontrolon partin, edhe këshirot partin, edhe njësra bënë koalicion me këndo, edhe bënë deputet këndo që që ka bëtë do, që asë ma hodha si në gje, e këta që jënë dollë, masi që jënë dollë, së një kanë mordi për qëtë. Kush është kjo nënkretoria parë? Nënkretoria parë është Sadius Profesor Rëzëtëresh? Mesa e Fatit Hoxhës. A i sigur dhe? Po. Mendoj që është diçka si mbes kabia, diçka me martese kombiam një limoni ka bëtë e kështu me rogë, Po e kokën e, unë ja këmë ledzu, dorën zemër edhe punimin e masterit, ose doktoraturës e masterit. E ka bashkë për luftë dytë botënore dhe domët e luftës dytë dhe kështu dhe jugë në stalzinë dhe kështu më rallë, dhe me thonë kur te ledzën e ato e kuptën e për qëfar, dhe me thonë tendenë se bëhet fjallë, dhe me thonë vitin 2015-16, fletë për luftë por botënore, qëfar domëja 99, dhe me thonë nuk o kërgjë. Pra është një kësë sentimenti që për përmeni, që një pjesë e gjeneratës mundohën një krenari e cila ka edhe Jugoslavia, edhe Shqiptarë gjatë Jugoslavijës kanë merita zë bënëja hub, po nuk mërëm tash mi krahasu ato me dhe merita këtë tjera historike në vitin 2022. Unë menoj që Fadil Hoxha ka qenë figur e mirë, e Shqiptarët mirë Jugoslavijës, nuk o konë hero, nuk o konë trahtarë që shë akuzën të kush, po thjeshtë në kashikun e vetë ka qenë pozitiv në historinë Shqiptarë. Mire, keq. Êshtë historione. Po, dhe kjo... U bo pjesëve të vendosës...